Kreu aktual i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka sfiduar hapur statutin e partisë së tij, duke thënë se do të pengojnë mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Mbledhja e kryesisë së grupit parlamentar demokrat është shoqëruar me debate të forta për shkak të refuzimit të Lulzim Bashës për të respektuar pikën e statutit që parashikon mbledhjen e forumit më të lartë demokrat. Deputeti Flamur Noka deklaroi se PD mbetet e bashkuar vetëm nëse vendos antarësia, ndërsa për Lulzim Bashën, vendimi për përjashtimin e Berishës nuk ka kthim pas. Kërkesa për doktorin nuk ka ardhur nga zyrtarë të nivelit të tretë apo të rangut të ulët, ka ardhur nga kupola e shtetit amerikan. Informacionet i dijon, siç e di shumë mirë edhe doktori dhe që ju s'keni për t'i marrë vesh kur, vendimi nuk ka më kthim pas. Nuk mblidhet asnjë kryesi apo kuvend se s'mund të ketë kuvend anti-amerikan. Vendimin individual të Lulzim Bashës e ka kundërshtuar sërish deputeti Flamur Noka, i cili ka theksuar se për çështjen e Berishës duhet të shpreheshin forumet e partisë. Vendimi ndaj Berishës ishte një thik pas shpine për PD-n, ai duhej lënë forumeve të PD-s ta merrnin. Vetëm vendimi antarësisë mban PD-n të bashkuar. Ke shkelur statutin, vendimin duhet ta merrte kuvendi kombëtar, pa i dhënë drejtim çështjes së Berishës nuk mund të diskutohet asgjë për aksionin opozitar. Por në nenin 43 të statutit të Partisë Demokratike, theksoj se kuvendi kombëtar mund të mblidhet edhe kur e kërkoj 1/4 të antarve të Partisë Demokratike Shqiptare ose 1/4 të antarve të kuvendit kombëtar, ndërsa data e zhvillimit të kuvendit dhe rendi ditës njoftojnë të pak të një muaj para ditës së parë të kuvendit. Ndërkohë ish-kryeministri Sali Berisha vijon i bindur aksionin e tij për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë e më të hapur. Ditën e martë në orën 18, ish-kryeministri Berisha ka njoftuar takimin e radhës me demokratët e Fierit.